Rama mbron çunat e Londrës, këmbgul tek amnistia fiskale, nuk i lëm në rrugë. Kryeministri Edi Rama tha se do t'i shkoj deri në fund amnistisë fiskale me qëllim për t'i dalë në ndim të gjithë emigrantëve që kam punuar prej vitesh në të zezë në vendet perëndimore, si Mbretëri e Bashkuar Itali apo dhe Greqi. A i theksoj se qeveria është në krah të tyre dhe nuk do t'i braktis asnjëherë. Ku do t'i çojnë ata shqiptarët anglisë kursimet e tyre, nuk i lëm ata në rrugë, ashtu si kundër në Itali dhe Greqi, dhe ne nuk i lëm dot. Do të bëjmë të gjitha të që duhet, do t'a bëjmë amnistin fiskale, theksoj Rama gjatë një takimi me banorët e përmetit.